Ishulli i Thesarit quhet Çerdhja dhe Kopshti më i ri në kryeqytet, që këtë vit priti 200 fëmijë. Erion Velia i tha se një element i veçantë i këtij kopshti është përshtatja e sistemit didaktik sipas atij të Reggio Emilias, i realizuar fal bashkëpunimit me ambasadën italiane. Më pëlqen shumë emri, libri i famshëm i Stevensonit, Ishulli i Thesarit. Edhe këtu më duket tamam se kur kemi atë ishullin ton me ata 200 piratët tanë të vegjël, të cilët janë duke eksploruar. Edhe më pëlqen që gjithashtu didaktika dhe fryma e kopshtit, sipas sistemit të Reggio Emilias, bashkëpunim që kemi me ambasadën italiane, që ne duke punuar edhe mësojmë, po dhe kuptojmë rreth natyrës, po dhe ndiejmë një lloj përgjegjshmërie ndaj përdorimit të mbetjeve, përdorimit të objekteve, riciklimit. Velia i shtoi se sot dora e solidaritetit si e qeverisë, ashtu edhe e bashkisë, po shtrihet kudo në një kohë të vështirë për shkak të luftës në Ukrainë, e cila ka rritur çmimet dhe koston e jetesës. Ne jemi në këtë lloj pune për të shërbyer. Edhe sidomos në këto kohë të vështira, shërbesa jonë është shumë e rëndësishme. Sot edhe prej situatës që po ndodh, ishte pandemia, ishte tërmeti, është lufta, është historia e çmimeve, bursa që nuk varen fare nga ne, ka plot familje që përkalojnë situata sfiduese. Detyra jonë, detyra e qeverisë, detyra e bashkisë që ne të ndihmojmë. Kryebashkiaku nënvizoi se këtë vit janë hapur 12 shkolla dhe 8 kopshte çerdhe të reja në kryeqytet.